në kuadrin e promovimit të vlerave të qytetarëve Dursak ndër vite, ne zgjodhëm të bënim një homazh zotit Abdullah Duma, një nga futbolistët më të mirë të qytetit Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë në të gjitha korat. Zoti Duma mban shumë rekorde në jetëgjatësinë e tij sportive dhe jetësore, dhe një nga ato është prurimi i këtij stadiumi që ndodhet këtu pas nesh, stadiumit Niko Dovana të Durrësit. Rekordet tjera dhe për jetën e tij do t'i mësojmë gjatë intervistave që kemi bërë. Na ndiqni së bashku në këtë emision të bukur. Faleminderit. Abdullah Duma është një kapitull i rëndësishëm i futbollit dursak. Madje ne zakonisht luajmë shumë me emërtimin ikon. Por vërtetati do të shkonte që mbetet një ikon i futbollit dursak. Durrësi ka në vite mjaft futbollistë të njohur, por Abdullah Duma mbetet në sfondit më të artë të historisë së këtij futbolli. Ka një koincidencë shumë interesante, pasi ky është djalë nga rruga e famshme Sefer Efendiut në Durrës. Pikërisht në atë lagje ku ka lind edhe Panerët Pana, i famshmi i futbollit dursak. Është një lagje që kanë zjerë mjaft sportist të njohur, kur disa për cileve ne mund t'i përmendim, si që është Rifat Kazazi, mjeshtër i madhi atletikës shqiptare, Fatos Muça, mjeshtër i madhi shau, vlezërit Kapegjiu, që janë ndaluar mjaft not, po kështu edhe Burhan Truma, Mirban Kadiu, janë mjaft ikona të sportit dursak, të cilët kanë dalë nga lagja, do të trajtojmë historike e futboll e sportit dursak dhe më gjerë, siç është lagja apo rruga e njohur në Durrës së Sefer Efendiu. Abdullah Duma që i ri ka qenë mjaft pasionant mbas futbollit, por fillimet i ka në vitin 1952, duke menduar që është datë lindjes 1935, pra 17 vjeç, ai filloi të përmendet në futbollin dursak, ku fillimet e para i ka tek Arra e Myshketës, është një fushë historike e Durrësit, ku më pas, rreth viteve 50, u bë dhe fusha e famshme sportive e Durrësit. Dhe në 65-ën pastaj, 1965-ën është edhe përurimi i stadiumit me emrin Niko Dovana, ku Abdullah Duma ka bërë dhe shkelmimi simbolik në ditën e përuruse të këtij stadiumi. Karriera e Abdullah Dumës nisë në vitin 1952 dhe mbaron në vitin 1968. Ka luajtur me mjaft emra të njohur të futbollit dursak, madje do ta konsiderojmë një futbollist i atashuar në tre breza, siç është Rajt Manushi, Taq Murati, Banush Pasha, Mersin Sioni, Mustafa Ajdari, Thomas Timjo, Tat Borshi, duke vazhduar me Nusret Shqytin, Shqytiri Hasën, Met Myshkun, Zydy Dajen, Mirqe Topqiu, Abdullah Gavoçin, dhe duke përfunduar me të njohur të tjerë si Nazmi Maxhuni, Petraq Ekonomi, Nderi Moxha, Muhammed Kadiu, Niko Bespalla, Ores Grami, Maksut Leshteni, Feti Golashi, Mustafa Saraqe e tjerë. Ai jo më pak do të respektohet edhe nga futbolistë të tillë me emër të një brezi shumë më tri, si Agji Baldini, Fred Filiari, Fatmir Ima, Osman Kapedani, Agim Likmeta, Nikojani, Agim Qela, Edmond Mio, Bashkim Koka, ku në disa për tyre a isha dhe trenjer, ku koincidonë me të madhin Loro Borici në vitin 1966, dhe duke qenë trenjeri dytë me të madhin Refik Resmia në vitin 1970. Dhe më pas, Abdullah Duma do të kontribonte si specialist i njohur i futbollit, duke qenë shumë pranë talenteve të reja të këtij futbolli. Më pas, Duma bëri një jetë aktive duke qenë pranë emrave të njohur të futbollit dursak, derisa vim tek dita e dhimbshme e 18 tetorit të vitit 2008, ku ajo nda nga jeta, po kur nga memoria dhe nga historia e shuar e futbollit dursak. Futbolli, ky sport i dashur e popullor, ushtrohet dhe ndiqet me dëshirë e pasion të madh nga mira të rinj punonjës pionere fëmijë në të katër anët e Adveut. Aktivitetet shumë të gjithanshme zhvillohen kudo dhe ndeshjet e futbollit ndiqen me interesim shumë të madh nga mira sportdashës. Çështja për Abdullah Dumën, Dulin, është aq e vështirë
për dalë në pak jetë ati i shkërtive. Kudo që t'jemi ne, dividet i dudit është ka që mëllë, sa që nuk të le pa thamë disa fjallë. Është futbolist. Qëni bindë në sy kudo. Për të marë pak historitë, vlarë i këtë duli, duli u formu si futbolist të fushë Baldës. Sot, asë e vendi ku në kuronën tragetet, e fushë u përfitu, në përlin një portë i dosit, në flasë, gjatë të përlin një 50 salës, për vidit në të një kryurin, në të mëllimin me vendosin e portit aty, unë morë dheo dhe u bërë një fushë shumënja. Kërë ishte e fushë dhe afrë që të jetit, vendzori shumë futbolista. Edhe të edhe qiko atë lujti dhe edhe në kadiu atë lujti dhe me që të pëshiru atë lujti dhe edhe atër futbolista që ishin në dorësi dhe nuk ishin dhe rritë e fusha vjetër që ishin në edhe. Lujti me të rritë e që të edhe, bashkë me me të në shkumë. Në profesor Tom Gjiri, të temi ne që ishin e spikati dhe e tha që atë herë që këtë botë futbolistë një anë. Ishte dhe atë herë, sas vitët gjashtë vitë, në 50-60, në 50-sam ishë ka dujt me të rrit. Dëllu, atu lujt edhe të sende farë, lujt edhe me sushorë, i boni gjithë të rolet e që boni ke me si fushës. Dulli bindë në sy, si futbolist si mirë, që në rinjën e ti. Kishte shumë të vana dhe ishte tip një atletit këtoj që të futëshe në atletik, a i mund të gjendë dhe në parë. Shukje, vëranë në syrë dhe dinama dhe në nëse të rogjë. Lujti me përkjerin që më lëvogli, me shkënde e reqin, dhe doli dhe atje në pahë me së fushë. Lujti me së fushë me qenë vërin, militar nga Kalaja, dhe Teni dhe Duli ishin të djetë të një gjatësie, kishin zëbronin mirë topin, Duli ishte një atlet dhe ishte një teknik shumë i mirë. Kështu që lujtje dhe me kompaten, lujtje dhe me 7-9 dorin në kuratirën në kanese në kompaten, që boni 7-9 dorin në Moskë dhe nuk e dhjim në vendet e tjera. Gjana që bjenë sy këtë dullbuma, është patriotizmi madhë që gjithë për qytetin e tij. Shumë pak futbolista këtheshë në qytetin e tëne. Shumë pak futbolista si dhe nga vendë, si dhe mos nga rrethet, këto që dishin Korçë dhe, dishin Lushin me Tiranën dhe Lushin me Dinamon, me Partizanin, dhe nuk këtheshë në qytetin e tëne. Ashtë për të theksu se Dulli, u këthy në qytetin e tij, dhe kur ekipi futbolit Durrësit ishe në kategorit 2 dhe prishtë dinte në kategorit parë dhe Dulli erdhi në kategorit 2 dhe morën shtatla të herës kishte as futbolista dhe u bo një trener mrena në fush sa që i drejtonte në zanin e ti për ti se i thrisë lojtarët të mbërëve dhe dukesh sikur ishe krye kapo e gjithë aty në qunëve tri që ishte kështu që me neshin e peshkopisë Dulli Ramësye, bënë një figurë shumë njërë, dhe kështu, Dulli, përveç që kënë një futbolist që Ramësye, ndikoj dhe ke futbolist dhe ke sportistët e tjetë Durrësit. Të shti, ne erdhëm Durrës dhe donim përfaqësoni qytetin tonë. Kishin madhurim kajtë madhë për Durrësin, sa jënë vetë. Kishin i shumë këtë e Tiranës në atë kohë shumë, apo ja? Po, unë kam lutë me Tiranën, dhe ata me Tiranën më dhamë pjesa gjama shumë të njëra, më dhënë qaktu në profesor në universitet atje, dhe të lishin në shli. Unë nuk pranova dhe erdo që pjetin e Durrësit, kështu që formon në atë kohë në vitin 63-64 dhe një ekip shumë të njërë. Ishte Dulli, Nerin Hoxha, në të kohë erdhin dhe Bespalla, që nëllë e punë Tiranë me Bespalla, në nuk se thonë në bajti Bespalla erdhin. Bespalla me Hoxha, në ta nga Dinamo, dhe erdhin Durrës.
Kështu që Flamur kishin një ekip shumë mirë. Ne përfunduam fazën e parë pati vitit në vendin e parë me një gol. E kuptoj, bëshin një gol edhe Flamurs dhe kishin një mbrojtje të shkëlqyeshme me Teli Çikon mrapa në portë. Veduli ishte lojtari më i mirë me kopë, kërcente nga vendi shumë mirë, kishte një start shumë mirë, kishte një teknikë shumë mirë. Dhe bita në sy si lojtar, dhe më vanë këne, ishte lojtari më i mirë i fushës. Kudo që lume, kudo që ishte. Ishte që mund kapitan të skuadre, dhe kështu që duli, nuk e la vetën, të biri jemi. Për brezat që nuk e kanë njëtuar atë kohë, sepse sot futbolli është një nga sportet që sponsorizohet, që financohet, jashtë mase, aqë sa është kryer në biznes. Ju në atë kohë ishit amator në sensin që ju nuk pagoheshit nga shteti për punën që bënit. Bëshim 24 orë mësim, nuk kishim ullje orë mësimin njavët, po e vishë lushe futbol. Duli punon të Porto, punoj ke Biga, punoj atje, dhe vinde lu të futbol. Me zonë mësaj pa u bënë e pesorëshi, Ne si skuadër futbolli, e kishëm të vështirë dhe tretimin e shqimor, sepse që kjeti Durrësit, klubi nuk vandët do të ekipin, për shumë Tirana dhe Partizana dhe Dinamo, e kishëm tretimin e shqimor përcaktum nga Ushtria, kështë ne kishëm vështirësi dhe nga kjo punë. Ne kishim një skuadër, qilën një vëndën në pësoshin gol, e kishim në zero në neshen, për ishen njëri më hoqa dhe dulli të dy, në sfushor, që ishin të gjatë, është i të shirë, të themi, qatë centimetra nuk di, për ishi dytë që kërseshin shumë mirë me kokë, për që të më vëndën dulli një i metrë dhe i bitë të topi me kokë më mirë se unë që ishe një qikë bakë më gjatë. Duli në Tiranë, se këto duhet me dalë, si lidhe futbolin, në Tiranë duli shtikati se futbolisti mirë shumë. Dhe këtë ekipi Dinamos dhe ke bindë në sy dhe ishe dretari mirë në sushë. Dinamo dhe dërli kampion, ose Partizani dhe dikte kampion. Për mu, duli ishe një nga lojtarët më të mirë të korave. Jemi me doktor Mikel Mukën, një figurë e vjetër e qytetarisë dursake. Duke qenë se ne po bëjmë një reportazh homazh për Avdulla Dumën, doktori na del shumë në rrëfimet e miqve, na del si një mik i Avdulla Dumës dhe futbollist i Durrësit, i Teutës, i Punës e më gjerë. Por këto përshtypje le t'i marrim direkt nga doktori vet. Doktor, mirë se t'gjetëm. Mirë se erdhët. Si që t'gjove nga ato që thash, unë dua me fjalët e tua, dua disa kujtimet atyre korave. Tani, nëse do flasim për futboll, për mua, unë për herë të parë kam luajtur dhe kam përfaqësuar qytetin e Durrësit në vitin 1948. Kam luajtur me futbollist të vjetër si Tom Gjiri, Pashana Çkovia, Blashtati, Milorad Jeremiqi, janë futbolistë që juve sigurisht nuk i njihni të asaj kohë. Patjetër. Kështu që kam vazhduar duke luajtur futboll pastaj deri nga viti 50. Në vitin 50 jam shkput, për arsye se kam shkuar për studime jashtë shtetit, për mjekësi, do të kupton. Edhe masi kam arritur studimet për mjekësi, jam rikthyer dhe kam filluar punë në spitalin e Vlonës, Vlonjakët më njihnin. Me majnë men si sportiste, i kishe quk me gola, ata dënë dhe detyrimisht më ftuun ke skuadrën tyne. Kështu që për një farë kohë lujta dhe me skuadrën e Vlonës, tu përfaqësu qytetin e Vlonës. Sa vjeç ishe në atë kohë? Në atë kohë kam qenë 27 vjeç, diçka e këti. Mas kësaj kohë, kam vazhdu të luj me qytetin e Durrësit, dhe dherë në vitin 1962, trajner ka qenë Skënder Dedja, dhe në kuptonë për këtu në atë kohë. Më vonë, pastaj unë jam shkëput nga fusha, nga futbolit drejt për drejt, edhe u mora si mjek i skuadrës, një kohësisht, dhe
komisari i saj, përfaqësuesi i skuadrës dhe për qytetet e tjera. Këtu sigurisht ishin lojtarët e tjerë, siç ishte Dul Duma, e kupton apo jo? Lojtar, goxha i njoftun me të Myshku, Lutësteni, Orest Grami, Pil Milaradi, ai Mileqoshja, portier, e kupton apo jo? Dhe kemi bërë goxha loj, kemi shku goxha mirë njëri me tjetrin, e kupton apo jo? Edhe në një farë kohë, e kupton apo jo, përpiqeshim për shumë për kësi punë, e kupton apo jo, për me dhanë rezultatin maksimal të futbolit për Durrësin. Më i mirë, e kupton, në vitin 1949, Tiranën e kemi rraf mërë në Durrës 3-0, të tre golit e kam bërë unë, e kupton apo jo, si kujtim për me thanë për këtë punë, e kupton apo jo. Dhe atëherë ishte goxha mirë skuadra, do në kupton, me lojtarët. Ma vonë, pastaj, erdi brezi tjetër, kupton, që ishte Dul Duma, Tut Lashteni. Kështu që Duli ishte goxha lojtar i mirë, bile komiteti atëherë, drejtuesit e pushtetit, deshin edhe ta emërojnë si trajner, kupton, si zëvendës trajner Duli, në kupton, po ja. Ku erë Petraq Mine, Petraq Ekonomi, pastaj e cili mori edhe drejtimin e skuadrës, e kupton. Po Duli ka qenë një figurë shumë e mirë, person shumë e mirë, i dashur, goxha i përgatitur për sportin, e kupton, për venin e vetë që lutej në skuadrë, don, ishte shumë i përgatitur. Ka qenë një fazë presor që në ato vite, ajo që unë doja të nënvizoja, që ju luanit me pasion, sepse ju nuk kishit stimul material tjetër. Pra ju bënit punën tuaj, si mjek, Duli punon të motorist të këmjetet detare të Biga, një tjetër bënde një vend tjetër, dhe shkonit luanit dhe futbol. Tjetër, futbol i ishte, do një kupton, një pasion i madhë për neve, do një kupton, dhe pate nuk bëshim dot. Gjithmonë do kryshim punët që ishin të zakonshme të punët e shtetit, në përndërmarjet e nërshme që ishin, dhe kohë lirë, pastaj do i këtë me i atribohesh gjithmonë, kupton, apo. Ju ishit mjek në Porto, pastaj u... Mjek në Porto, kam qenë shef seksioni i shnetësis, do në kupton, apo jo. Edhe pastaj kam punu në qenën sanitare, në laborator bakterologjik, do në deri në kohën që unë dola në pension. Po i lidhën shumë me gjithë lojtarët e sportit, për asyje se për shumë vite, unë e dhe si drejtus i skuadrës të shëtnu në për qytetet e tjera, do në kupton, edhe si mjek i saj, do. Takohesh me brezin tuaj ose me brez tjetër? Pa tjetër, dhe ishte këtu Fetiu Golashi, gjithashtu futbolist, i thëtë këtë, dhe në shumë generatë mrapa me e, dhe në kuptonë apo jo, që aji djali Vlash Gogës, bote një, kështë e pregatit një fush, bote një, dhe në paracitje këtë fush, në kuptonë apo jo, kuftoj dhe mu për me shku, dhe në tje, ke kjo, dhe në kuptonë, këshu që lidhja një me futbolistët e Lokomotivës, ka qenë Teutës, Dyllit, Kuq, emrat që ka pas gjithmonë skuadra Durrësit, gjithmonë e lidhja ka qenë dhe vazhdon me lojtarët e vjetër sa herë takohemi për qafohemi. Unë të falenderoj shumë edhe në emër të qytetarëve Durrësak dhe dashamirësve të emisionit tonë. Të falenderoj shumë. Gjeshemal, me sa më ke tregu, ti nuk je vetëm një këngëtar i madh, po ke luajtur dhe futboll. Si është ajo vërteta se ne po bëjmë një emision për Abdullah Dumën, dul në famshëm. Kam pas shokë edhe metet dhe Dumën, i pa harrum për mu. Në i kujtim të asaj kohë se ju jeni edhe bashkëmoshatar. Po. Që të them, edhe fillorën po thuj se kena bëjt bashkë me Dulin. Të shi sigurisht dhe duhet jetë ma i vogël e 2 vjetë se sa unë. A jeshtë 35-a? Taman, unë jem 32-shi, aty jemi dhe më thënë me 2-3 vjetë. Por ama, në një shkollë kemi qenë me Dulin, në një lagje për thuj kemi qenë me Dulin, shok fëminie me Dulin, shok që kena lujt me ato skuadrë që kishte qyteti Durrësit, mas i skuadrës Teuta, se Teuta ka pastaj u bë Puna, pastaj u bë Dinamo, u bë me emnet në Lokomotiva, u bë me emnet në nëryshëm, por ama Teuta e Durrësit kishte edhe rezervet e veta, për shembull, ishte një emën bashkimi bën fuqi, thoheshe dhe me. Ne ishim bashkimi, e po ishim rezervat e Teutës. Këtu në këtë rezervat e Teutës,
bishim sy edhe ne. Sa vjeç ishit në këtu? Ah, ka 17 vjeç, 16, 17 vjeç. Me shkodë. Duli filloi me Durrës. E, pra, 17 vjeç. Si mas intervistët që më dha profesor Konomi, shoku i ngushtë, thot që profesor Gjiri, Tom Gjiri e mori me ekipin e parë se ishte shumë teknik. Thot keni lujt ke lujtet i ke fusha e gjolit që tonin? Si, ke balta i thoshim ne, ke fusha e gjolit. Atje ishin, atje dashin shumë skuadra, ka qenë skuadra Bashkimi, skuadra Luani, skuadra Shpresa, ishin disa skuadra. Unë kam qenë me skuadrën Bashkimi që ishte ke më të mirë atje që ishte. No, qytetin ato vite. Edhe këtu u dulën ato asitu sportistët e parë, si Dulduma. Dulduma përdoron të topi në atë mënyrë, sa që e urnon të kudon të aji me që, jo të shkoj topi ajde bjeri të bish. Po një teknik të jashtë zakonshme, driplime menushme si sa bukur i bonde, po dhe me sa elegant. Trupi bukur pastaj, edhe e ka zotnu futbolin me plot kuptimin e fjalës deri sa arrin në shkallën më superiore, u bë dhe si thosh person i titullit kombëtar mjeshtër i merituar i sportit. Po. Dhe Gjemal, të falenderoj. Të cikël intervistash në omazh të Abdullah Dumës, mjeshtit merituar të futbollit Abdullah Duma, ne takuam shumë personazhe. Problemi vetëm që unë dua t'i rrëfej shikuesve është që të gjithë personazhet e atyre viteve janë figurat shquara të futbollit shqiptar, të historisë dursake, që meritojnë secili nga to, se meritojnë një reportazh më vete. Por për këtë do mendohemi çik më pas, do ta bëjmë më pas. Gjithsesi, unë sot jam me zotin Sulejman Maliqati, mjeshtë i merituar i sportit Sulejman Maliqati, një nga maçiazezi kanë pas thënë dikur kur unë isha i ri. Do t'i marrim atit sot disa përshtypje për zotin Abdullah Duma, duke qenë se kanë qenë dhe shok dhe bashkë kohës. Profesor, mirëdita. Mirëdita. Na thuash dy fjalë. Tashti, sa i përket fjalës që thot ju, unë Dulduman e kam pas shumë shok, edhe kam lujt me të edhe në skuadra kombëtare, edhe me Dinamën. Gjatë kohës funit, është i diçka interesant, kur ishe smun, nduli, shkum veti dytë, se janë bo për afmet me Naim Dallakun, edhe shpije i vete sa, po ashu, nuk folte. Sa hynë unë e thosh, dulles i jere, prej e më dhe edhe të familjes merën që, habitën si të folje ti, se mjafti nga zoni. Shë që unë me dulin, ko pa shumë që i një, kom shku edhe për qoka, ke Betvilla, me dulin, kur ka vdek Betvilla, edhe djatë, gjithë neshe që një në bo, edhe me Dinamo, kur unë ishë për tjeri Dinamos, që i shkoshe Masino dhe e që molit, edhe në skuadrë kombëtare, kur ishë me dulin, shkoshe mirë, pa ishë edhe që unë i mirë. Duli ishë njeri shumë i dashur me shëjnitë. Edhe gjatë kohës që unë kom lujt, e kom pas nga jërë më fushu. Edhe më shëkate unë, si shëkate i kërë bëtë të siqe, pak tip në vrigu, shu. Edhe ishë litar i mirë, me thonë drejtë. Sa ka, nuk e di vëllë, rrethja 6 vjetë, 7 vjetë kom lujt me dulli, mëse ne dulli edhe iku nga Dinamo, edhe edhe ndurës. Ndurës pas taj, më vonë kërë lëshu në rrishim dhe koshim, më bëshim më abete, kështu si. Të mua beta sportive, shok. Pa ishe, me të drejt, ishe shumë quni mirë, shumë i dashur. Me gjithë të jeta, shukjeka, edhe në dau me shumë shokë, me shumë sportiste. Ne do përpiqemi që të organizojmë një takim të gjithë juve së bashku, mendoj që është do t'ishe knejsi dhe për ju. Shumë e bukur, edhe shumë e mirë do t'jetë, si që po bata, por gjithë, do më lanë gjithë, sportistës se unë, kur ka qenë, kom lujtë edhe me skuadrët që kanë qenë me dulën, bashkimin sovjetikë, në Kina, në Kore, gjithë ne kene lujtë bashkë, po duke na i qikës, ma u shumë të ishte e knejsi që ishim me profesor Sulejman Maliqati.
ekipi Durrësit ka pas letar të mirë mjeshtrat moj, po në dy kanë qenë me titull të lartë, Abdullah Duma, Niko Bespalla, mjeshtrat me i tur sportin. Qëtë dy vishin nga ekipët e mloj, si Dinamo, Partizanin, që që i Durrësit ishe knesia nove që dushe me ato dy letarë, me ato bes që unë kom lujtë. Kështu që ke i brez, që unë kom pas fatin të luj, jo se kom qenë stabil informacionit, kur i duhe shlusha me moshën që kisha, por ka qenë Abdullah Duma kapiteni skuadrës, ka qenë Teli Ciko në port, Petaj Gjikonovi, Nazmi Majuni, Orez Gami, Niko Bespalla, Faja Saraci, Rem Kadiu, Fetigo Lashi, edhe unë si maj hiu këmë qenë nga fundi. Shku që nga këto që unë maj mendë është 7 vetë kanë rru jetë. Dhe këto janë 2 mjeshtë të nëjtë unë, ka vëllat dumë dhe një vëllat spalë. Ta shi që jashtë saj që jemi gjallë, është Petra Ikonomi, Fetigo Lashi, Rez Gami, edhe unë, nga informacioni i 63-65. Se ka dhe një tharë tjerë, se edhe Zyti Daja që ka hivër. Ka shumë me përmeni ato që nuk në qenë stabit të kësaj, po kanë dhonë kontributin e vetë. Qa kene i kujtim bugur të atyre korave? Dhe i gjotë për ta përmëndur, se ta shi kujtime plotë shokët njës të kanë dhënë. Une në rratë parë kom shumë kujtim të bugur, po do përmeni disa gjera që mu në kanë lënë breza, më kanë mobilizu dhe komerës masë aty. Kjo ekip, to letarë, to që të përmena unë ty, dhe unë ku kom qenë në moshtë të vogër, ki ishi një regjim absolut. Absolut. Kur të them një regjim absolut. E dashëroshin atë ka top sa që nuk mund të tjetë. Pra ishte pasionin për sportin mbi gjithçka tjetër. Ishte gjithçka dhe ishte i parë, ishte shumë. Edhe ai brez ka qenë brez, të shi s'mu të flasë për kohë nësot. Se kanë amonsu shumë njërë. Koha ka hetë, shkenda ka hetë, futbolë ka hetë. Me të thamë për shemë që fillat e shiu, e mërët e shiu, dhe shtu dhe shëfanelën tre herë me vesh në trupë. Se ku nuk shkojnë bolë. Edhe stadiumet kanë qenë plotë. Për stadiumet. Stadiumet ma i pagën në spedatoa ka qenë bitë 8.000, 9.000. Në dhitë që e ishe. Vishë njerë dhe qëse lojë, u lëbute në orën 3, në orën 12 ishe e bloku stadiumet. Tre orë para. Po s'ka pas to, që ka sot për shumë në voto. Baste, të njëra, nuk. Se ndikojnë të? Ndikojnë shumë. Ndikojnë edhe këshu që nuk jem gjendit ta në Kosovë për shumë. Pasaj, brezi, ku këmë bëjtë me këto, me brezi, pasaj që këmë bëjtë me brezin e Gjimrik, me edhe nësë manë kapit dojnë të në shumëve, e kim qelës dhe tjera, ka qenë brez që kishe dëshirë dhe erë të rritë aftijet qitsore. Pra, ti tu dhe ke pasë edhe tra njerë dulin? Përveç se bashkë, keni lujtë bashkë, ka qenë dhe tra njerë? E, ka qenë po, ka qenë me refikrasë. E qenë bashkë me refikrasë. Ti ishe sportist, futbolist, a ishte tra njerë? Po, ka qenë njëmës tra njerë, i refikrasë. Ardhja dulin tu, ishte vite nga i ekipi mollë, Dinamo, ku profesore me Midibur Shate, Lorent Vorfe, këto që kënë qenë letartë mëj shumë dhe ishe këtë si e mollë. Ishte lujtë dhe neshe nërkomtare shumë. Isha, ka lujtë shumë neshe nërkomtare, kështë që. Në një revistë gjermane që lexova, shkruante që nuk ka vra asnjë lojtar. Në karirën e ti nuk ka një lojtar të këtë dalë, që të këtë marrëndëse apo faullë. Qëro, dullë du ma, edhe që unë kom gjuhë që unë kom pas mikë shumë s'ke në jaresin, edhe zëri gjenalin, ka qenë lojtar i veçanë në gjithë Republikës. Për qarë syrë të dëthush. Ka qenë futbolist i model i jash masë i zhjurë dhe talent që i lunë të 11 pozicionë. Ta veje bejk do dhe bejk, ta veje së mërë të dësëmë, ta veje në së fushollë dhe me. Ka qenë jashtë masë e shumë i zinë. Gjimi thot, ta veje për tjerë dhe për tjerë bëndë. Për
tjetër si. Po, këto vene, i kom që si masë tyre që i kom gjuhë, shë, mu që. Dulli ka lutë dhe shumë, me vrave, se ka qenë taktika, me sfushe, alë qendër. Ka lutë gjitha të pozicione, kështu që... Brojtës qendër. Gjitha i ka bohë. Pastaj, ku je i zhjuar në futbol dhe ke shpecin, startin e momentit, nuk ke nevojt për plasësh më tjetën. A i së për plasësh, smerë të falë, as i biti njërë. Ikte. Ishe i zhjuar të i, ta merë të topin partë këtë. Ta merë të... E kupto të veprimi që me të kundështaj, si ku da qënë të topin. Se duket futbolu i sot, tuta? Me thonë të rejtën, unë abidëm të shqipo. E shef, e ndjek të urë? E ndjek. Po ne është veçanta. Dhe bisedoj që i ditë me të stamë njëzën të një. Edhe me kësë tajto që me bisedoj, edhe me qatë tje gjenë tjero. Mu gjajës është së ku nuk ka rritje. Po ato ma ka nuk po, që ato thonë që livizat ma shumë, qakullar topin ma shumë, vrapojnë ma shumë se ju, servitin e bëjnë ma mirë, këte. Mi më të shi ka i diqka që më brezin temë, edhe brezi pasarës i imi, ka qenë shumë luftarak. Ndikë të topi a ute e meshe gjithë forësën, ndikë të topi korën e veshe gjithë korënën, në atë e ritmin, atë e mobilizimin. To si kanë, to kanë të bjore tjere që mësë kuptoj do të mirë. Po si mas të jerve, specialistë dhe thojnë që ka rritje. Luot ma shpejt, vrapojnë ma shumë se sa ne, që kemi luje. Abdullah Dumën e njof rreth viteve 64-65 si futbolist. Kam qenë njëri në të kohë. Ishta në kohën më të mëdhe e kalosha ke fusha e futbolit, ke fusha vjetër. Kisha rrasë që i bëshim ka herë së vite në stadion, se isha me të rritë. Për mu ka qenë një nga personalitetet e futbolit dhe sajtë. Ka qenë një futbolist i kompletuar, njëri korrekt, njëri me temperament, e njifte futbolin shumë mirë, lutën në gjitho pozicion, sikur edhe portier të veshën, në ato futbolist ishte. Ka qenë zbashku me të madhin e Frika Esme, ka qenë njëri korrekt, njëri që dashamirës, komunikus, njëri që i galonë shumë futbolin dosa, dhe për mu, menet nga futbolistët për të mjeri ka pas duhet, si gjatë një kërët. Unë e ndigjova gimin që farë ta për dulin, sigurisht që unë nuk e heq as gjatë atyre fjarëve gjitha a gimi për dulin, vetëm se unë du të kujtoj që Duli nuk ishte vetëm futbolisti i Lokomotivës Durrësi. Duli ka qenë futbolist shumë cilësor me Dinamon. Me Dinamon e atyre viteve që ishte e privilegjuar, ton, Duli ka qenë edhe antar i ekipit kombëtar. Duli jo vetëm që ishte përfaqësues i një skuadre, në rastin konkret ne flasim për skuadrën tonë Durrësi, po Duli ishte edhe lider. Më dhënë, jo vetëm lojtari mirë, po ishte lider, më dhënë, çdo gjë, në përgjësi, çdo gjë, në katërkanqin e fushës, sileshe, rrugulloheshe rreth Dulit. Më dhënë, një formë mirë e Dulit ishte skuadra për para. Kështu që Duli jo vetëm si lojtar, në vetë vete, ishte plotësisht i kompletuar, po ishte në gjendje edhe të drejtonte skuadrën, trajner në fushë. Unë Dulin e kam njoftë edhe, e kam të ndigjuar qysh në kohën e babaj tim, ku ishte herët, në vitet 53-54, kur Duli ka qenë i ri, dhe kujtoj babën tim që thonte, qysh kur Duli erdi si djallë në skuadrën e punës Durrësi, puna e atëhershme, Duli i dha shenjat që do ishte lojtar i madh. Dhe faktikisht kështu, Duli e mbylli karrierën me mërtesën lojtar i madh, mjeshtër i merituar sporti, dhe një shembull për të gjithë brezat që i la mrapa, një shembull për të gjithë brezat që i la mrapa. Sigurisht që ne kemi përcjellë me shumë keqardhje
largimin nga jeta të Abdullah Dumës, sigurisht që ai ishte edhe një familjar i mrekullueshëm dhe neve njihemi se jemi Dursak, njihemi me familjarët e tyre dhe unë nëpërmjet këtij emisioni do të thon homazh jo vetëm që përcjellim atë çka ishte Duli dhe e kujtojmë, por njëkohësisht i përshëndesim edhe ato familje të kenë jetë. Kangën ma të bukur krenare qyteti ku linda jak noj do melodia rasnore e nërë e dhe mirë thank you.